Emergjenca koronavirus është shumë serioze në të gjithë vendin. Të respektojmë rregullat e domosdoshme. Të qëndrojmë në shtëpi. Të ruajmë distancën e sigurisë nga njëri tjetri. Të eliminojmë përshëndetje me kontakt fizik. Të mos frekuentojmë ambientet të populluar. Të mbajmë higjienë të lartë personale. Të lajmë duart sa më shpesh me ujë të rrjedhshëm e me sapun. Të përdorim masa mbrojtëse, si maskat dhe dorezat. Të ngrejmë një mur të lartë e të fortë dhe të gjithë së bashku ta mbështim këtë kush. Qëndroni në shtëpi, unë po e bëj edhe ti.